Por nëse duhet të shkojmë kështu, atëherë kemi pra rastin e Banjskës dhe rastin e Kosovës. Atje ishte kërstim indirekt, kry ishte kërstim direkt. Okej? Okay. Thoni se një të krasueshme dhe a ka fuqi të lobohet pra që të bëhet një gjë e tillë zonë drejtësh, sepse po flasim pra për një mekanizëm, një strukturën më të fuqishme ushtarake në botë. Pra, duket se ka një farë nevoje për një fuqi të madhe të lobimit. Struktura më e fortë në botë na ka siru, na ka pusur atë ku jemi. Dhe një fëmijë që ju arritni dhe ngritni. Duhet edhe që ngritni duhet të arritni. Unë mendoj se NATO-ja nuk ja ka kthy shpinën Kosovës. Kosova duhet mendoj. Pra duhet ta marrim këtë per se, pra zë Dreshajt, duhet të rritni, mirë po ata pak a shumë na dhanë një farë flakareshe për çështjen e defenderit, pra mos të harrojmë se unë mendoj se flakareshen ja kemi dhënë vetes. S'te ka dhënë ata. Si do që interpretojmë, pra, me që thata e ndodhe. Dhe zhëm, unë jam prind dhe ju jeni prind. Edhe fëmiju t'im shoni nga njerë. Përveç po arë vesha me rvesha jo pësi kjera. Unë me dojë që na duhet të marri vesh pëse jemi preashtuar atëherë. Rruga jonë, par excellence është rruga drejt NATO-s. Krejt integrime tjera. Janë integrime të mirë pritura, por me dojë që asë një sen më të rëndësishëm, populli Kosovës dhe shteti Kosovës nuk e ka se sa integrimin e plot në NATO. Dhe krasimi me fëmijën, do shta pak përtaj, pra. Okej. Jo, në dëgjom, në përmena në mënyrë... E kuptojnë kontekst, po, alegori. Në mënyrë të kontestit, por realisht me këntë që bisedoni në segmentet më rëndësi dhe me pesh në ndërkomtare, Kosovën e konsiderojnë si fëmijë të Amerikës. Dhe këtë çështje Amerika është baba i NATO-s dhe baba ka drejt në njëherë flakareshin. Dhe zë Dreshajt pra përshtoj këtë çështje me qenë se edhe lideri AK-s Ramush Haradinaj e përmend shumë këtë çështjen e antarësimit të Kosovës në NATO. E keni si platformë tuaj këtë çështjen fushën e sigurisë? Ne kemi pas këtë çdo herë. Duhet ju them që apeli i parë që është bërë nga kryeministri Haradinaj në qeveria Kurti në fillim të vitit 21 është mos të insistohet që Amerika të jetë pjesë e ekipit negociator. Gjasë nuk ka ndodhë, për kundrazi ka ndodhë anashkalimi i Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe sot, agenda jonë është e njëjtë. Gjdo herë në histori, gjdo negociat, gjdo proces, ku Shtetet të Bashkuara të Amerikës kanë qenë të involuara nga shekulli kaluar, jo vetëm në këtë shekull nuk flas, nga shekulli kaluar, shqiptarët kanë pas impact pozitiv më të mirë sa që kanë mendu vetë. Dhe këtë herë mendoj që shqiptarët i kanë dy shtete aktualisht, dhe unë mendoj që këto dy shtete që të funksionalizohen plotësisht duhen pjesë integruar e NATO-s, e Bashkësisë Evropiane dhe të Kombëve të Bashkuara. Kosova është në proces dhe Kosova duhet hes me Shvejtësi në këtë drejtim.